Rama sqaron ftesën për Bashën. Kryeministri nuk është nga halli, PS fiton shumicën më 25 prill. Tentativat për shitblerje vote. Presidenti Meta bën paralajmërimin e fort. Nuk ka më dyshime. U largua nga LSI, Luan Rama zbulon të vërtetën. Kryedemokrati për fermerët, Lulzim Basha, Shqipëria ofron mbështetjen më të ulët për bujqësinë. Denoncimi i Jorida Tabakut kallëzohet në spak kryebashkiaku Erjon Veliaj. Ngjarje e rëndë në SBA, plasi arma e zjarrit, vdesin 8 persona këtë mëngjes bashkë me autorin. Kryeministri Edi Rama përsëriti sërish ftesën për bashkëpunim me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në një takim me gratë dhe vajzat e Tiranës, Rama tha se është bërë shumë zhurmë për këtë ftesë, ndërsa sqaroi se ftesa ndaj Bashës nuk është nga halli, pasi sipas tij, PS fiton shumicën më 25 prill. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka bërë një thirrje nga Vlora sot për të gjithë qytetarët. Ai ka kërkuar që ata të denoncojnë blerjen e votës. I pyetur për tentativat për shitblerjen e votës, Meta tha se s'ka dyshime, ka thirrje publike dhe inkurajim publik të bërë nga kryeministri. Në media prej ditës qarkullonte lajmi se Luan Rama dyshoi se ishte larguar nga LSI, por më në fund ka ardhur dhe vetë reagimi i Ramës, i cili ka publikuar në rrjetin social Facebook disa orë më parë një status ku shprehet se 25 prilli është dita e madhe e fitores dhe LSI-s. Kryedemokrati Lulzim Basha ka reaguar pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit, duke nënvizuar dështimet e kryeministrit Rama gjatë 8 viteve të qeverisjes. Basha ngre pyetjen se sa përqind e fondeve të akorduara për bujqësinë shkojnë për fermerët. Kandidatja për deputete e Partisë Demokratike për Tiranën, Jorida Tabaku, ka kallëzuar së fundmi në prokurori kryebashkiakun e Tiranës, Erjon Veliaj, për punimet pa asnjë projekt dhe prokurim në disa rrugë të njësisë 2, ku po hidhet asfalt elektoral. Një sulm me armë ka ndodhur së fundmi në SBA. Raportohet se ngjarja e rëndë ka ndodhur në afërsi të aeroportit në Indianapolis. 8 individ humbën jetën mëngjesin e sotëm pas një sulmi me armë nga një person i cili më pas vrau veten. Policia ende nuk e ka zbardhur të plot ngjarjen, ndërkohë që gjatë këtij sulmi mbeton të plagosur dhe shumë persona të tjerë.